Zonjën të tri, ora sportit vjen me një shpesit frikshme në Top Channel. Jemi në basë një fundjave sportive të ngjeshur me Alesja Bamin në një proces për mos të umbur, si shtot aja. Pa tjetër, një mbrëma manus dhe një mbrëma gjizve, si qëte ka që një fundjavë nga më të ngjeshur sportive, sepse krye fjalla ka qënë derbi, i cili shënoj dhe foli totalisht për Tiranën. Kështu që për këtë dhe jo vetëm do të nisim një proces për të mos të umbur me Exim Cinematin, Redi Jupin, Lorenz Jeminin dhe gocën tonë. Dhe prezentosh vetë gocën tonë. Dhe krye gocën tonë, Erola Doçi. Erola, mishë e vjetë. Sa e vjetë tim proces, Jemini meret me kolarë. Nuk e di, impresionon shumë të Jemini. Jo, ma dhe kur s'ka qenë, jam marrë. Dhe kolarën ti merë gjithon, po që ditë e meriolis. Ti vetëm në radios ke qaprek. Qa është kjo shile, mu qërë përsi më lepa shile. Përveç shpres. Shpres për qëfar, Jemini? Dhe ta them më vonë. Për të rikëthyrë në fush. Dhe shpresa ka vetëm një emër. Shpresa e sot me është Champions League, Megi Goçi! Jam gati për të bërë një autokritik në emër të procesit. E kam diskutu dhe me Alesja Bamin se ne jemi pak dificitar me futbolin e femër. Por, kemi koda regulloj, Megi? Jemi në rrungë të barë? Po, besoj se po, jemi në rrungë të barë, por është dashur më për para, sepse e kam thënë shpesh herë emrin tënd edhe shqyqoj që më në fundja dole. Dëgjo. Shqyqoj. Është himni i Champions League-s që tani është familjar dhe për ne. Dhe se çfarë thot për çfarë do të thot ky him për futbollin e meshkujve ne dimë gjithë. Po tani e kemi edhe për femrat, kështu që vllaznia ne na profesion atje në mënyrë dinjitoze, jemi kundër çit kemi sot, kështu që Megi nuk çop dot pa topin, reato se keni edhe një grup frikshëm. Faleminderit. Pastaj do mbush vetëm një çon, një hyrje të lehtë me. Po, do më bësh atë që bërë e qëfar, ullu se ka. Okay. Ore, bote goca gjongli me ullur që më habiti. A, zimë cinematis si arriti bote. Kape qik shife, tani dire kemi gati. Liro, kape qik, lodi, së është spektakë. Mja fërë përsa. E, qëfar përri 10-2 vetë, po tani ka emocione. Eci, të ka shumë shtuar sot. Kemi të shtuar të tjerë special, në fakt, Manush. Florenta Sani. Florenta Sani.